Se përket ajeteve kuranore, kemi ajetin kuranor në surën Maide, ajeti 6, Allahu Zëleshanu dhe thot: Wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaiti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Dhe nëse jeni të smur apo në udhtim, apo dikush prej jush vin nga vendi i nevojës, apo keni pas apo keni kontakt me gratë, qëllimi jo këto do më thonë për marrëdhënie, dhe nuk gjeni ujë, atëherë thotë përdorni atë tejmumin nga dheu i pastë.